Qeveria po përgatitet të rëzoj projekt ligjin e pronave të hartuar nga OSBE-a. Në prak të shqyrtimit në parlament të këti projekt ligji, Kreu Demokrat Berisha ka akuzuar kabinetin qeveritar për manipulim. Në këtë ligjë janë bërë ndryshime në kabinet në këshirit ministrave, të cilat të, dhe në kazmen në themel parimeve të shnosha të këti ligji dhe qeveria po bënë qmos që dhe këte proces ta privatizoj për vetën e vetë. Berisha kundërshtoj qeverin edhe në një tjetër pik, atët të kompesimit të të përndjekurve politik. Aje e quajtë i vendimin për kompesimin e tyre me letra me vlerë si talje të radhës. Nano tha i kërkon të mbaj për vete monopolet dhe të japë të përndjekurve hekurishtet e mbetura nga socializmi. Kreu Demokrat distancoj veten dhe partin që drejton nga protesta e disa studentve në Kosovë kundër kreministrit Nano.